Mirë, është momenti për të prezentuar të ftuarën time, e cila sot nuk është se ka një background të pasur për vërtetës, nuk është se është një figurë e njohur televizive, por që gjithsesi është një për atyre vajtë që ndoshtë shumë shpejt mund të shohim në televizion, ku i dihet, jetës nuk i dihet asnjëherë, dhe për më tepër është një nga ato vajza që bukurinë e ka. Kështu që është momenti për t'i kuptuar edhe talentin sa e ka. Është Claudia Gjekaj, një vajzë e cila nuk ka lindur në Shkodër, po që gjithsesi, ajo do të na flasë diçka më tepër. Përshëndetje, Claudia. Përshëndetje. Je në studion e Loginit dhe ne nuk do bëjmë intervistë bashkë, do bëjmë bisedë. Kështu që unë të ftoj të ndihesh sa më komode dhe në përgjithësi të ftuarit ndihen të tillë, je lirë, të thuash ç'të duash, ama unë dua të di pak a shumë pasionin tënë për modën, për modelingun, si të ka lindur? Atëherë, po flasim nga në shpitame. Pa tjetër, në diu e tjilë. Pasioni për modën. Kja është një gjo që, ta manu, si thurin është me të linën, po që bukurin, ta në vojzat në shpirt bukurin e ka, një vetëm bukurin para qitjen e jashtme. Këta janë tipore që ti ka falë zoti. Ama jo është do bajtë dhe modele, ti në rrasit do sigurisht ke edhe bukurin. Kështu që sa të ndihmon bukuria të realizosh një qëllim objektiv të ndin? Ti ke qenë pjesë e reklamës të ndryshme, ke realizuar photoshooting, kështu që ne do flasim pak për këtë gjëra, po me gjithë të më thuaj në fillim sa të ndihmon bukuria të arrish qëllimin? Për mendimin tem, 50% është bukuria, 50% është edhe kapaciteti. Pa tjetër, kanë vlerën e tyre. Të dhja dhe më thanë luin rolin e vetë. Gjysë për gjysë. Si ndihesh të qenëri një vajzë e bukur, pa diskutim të jetë edhe një njësa avantajë normal, në raport me vajzë e tjera, për shumë. Si ndihesh shoqet e tua? Apo i ke, ka që të bukur asa ty? Apo... I kam matë njërë se vejti. Ok, mirë. Në përgjësi, vajzët kanë këtë ide në konkurencës, rivalitetin me njëra tjetër, në handjen ti këtë gjë? E jo, në fakt në rrethin tem shoqënor nuk e një, nështë nga që kam ditë me zgjallë shoqënin, ose kam ditë edhe ata me zgjallë mu, por nuk një rivalitet. Në vajzat tjera që nuk i njaf edhe po, nga mënyra se si shikohen, se si hohen me si vajzat sot. E ndjen, gjithsesi, si rivalitet, pa tjetër. Ti nuk ke lindur në qytetin e Shkodrës, apo jo? Taman, kam lindur në Shkodrë, për më origjinë jam malësore. Ok, burë. Nga cila zonë? Bajza. Nga Bajza. Ke qënë për ndo një vitë të caktuar në Bajzë, ke jetuar, apo thjeshtë origina? Jo, s'kam jetu, thjeshtë origina. Ke patër mundësi që se si ta vizitorë, se përse është ta për shodrë, se përja. Shkoj shpesh, shumë shpesh. Më thuaj pak këto angazhime e tua në përgjësi me reklamës, si t'lindë ideja për qënë pjesë, kusht të kontaktoj fillimisht? Fillimisht kam një kushëri fotograf, fillimisht a i më ftoj për me ba një set fotografik. Pa. Masa ne kam bërë një... Sa vjeqë ke qënë kur ke bërë sitin e parë fotografi? Parë ne kam bërë para 3 vjeqë, në 2015-ten. Kam bërë sitin e parë fotografi. Si shte, me roba, pa roba? Me roba. Ok. Siti parë fotografi ko ka në 2015-ten, masa ne në 2016-ten kam bërë një reklam për një velari, por që nuk ko dojnë televizor, ko ka në thjesht reklam, foto, me vela, kësho. Si unë djeve? Mirë një, jo keq. Dhe që nga i moment t'i the që do të vazhdoj të marrë pjesë? Dhe më thonë po t'a bë pausë, prej në 2016-ën dhe tash në 2018-ën. Ku po përgatitesh për një tjetër spot? Po, në fakt e kena bë, para 2 javsh. Si e kështë, si shkoj? Shumë mirë kohet, ta në shkune shumë bukur. Nuk është faq halon televizor. Po mirë, pëse do t'i hysh botës të televizionit? Pse kemi ka që pasion, sepse di që ti e dashuron televizionin? Normal, si një vojzë e rej, me paracitje figurante. Pse jo, dhe me thane, shosë një mundësi të dytë. A ke tentuar televizionin, duke përjashtuar këto rase sporadike të seteve, fotografike, të publicitetit? Në fakt, nuk e kam provu, mundësit i kam pas, shkolla në fakt, pavarësisht se nëse edhe përshkoj me otë pjesë e shkollës. Flasim pikërisht për... Nëse ne kam dash me vazhdu për arte, nuk e fillova për arte. Në arte në Shkodër, për... Në Tiranë. Në Tiranë, oke. Pse nuk ndoqe Akademi në Arte dhe në Tiranë? Po, isha e vogële dhe nuk e di se si më duke largë familjes në Tiranë, Tiranë në shumë rëmuj, nuk e di, tash prape vogël jam, por... Të trëmbi Tirana për të qënë... Për të njësër një epok të rejë, do shtë të jetës tënde? Nuk e di... Apo ishë prindërja dhe që të frajnuar më të e për? Normal, lëllë prindërit, por... Ti e vajzë vetë në familjen të? Si është familja jote, sa përbët?
Mami, babi dhe tri motra. Mm-hmm. Unë bashkë me dy motra tjera, tri vajza. Më madhja, më vogla? Më vogla. Mm-hmm. Motra të tjera i kemi diferencë? Po, motrën e madhe 25, tjetrën 23, edhe unë që baj 20. Çfarë të thonë ata për këtë pasion të ndin? A është një përkraje e madhe familja, apo ndoshta ata kanë ndjenjë të tjera për ty dhe kanë të tjera dëshira për ty, ndryshe nga ti që ke dëshira të tjera, sigurisht? Si që thosh edhe herë, e shoh si një mundësi dytë, të më thanë. Shkolla primare, më thanë nga kanë një mundësi e dytë. Normal më shtesin, për dirë sa sot jam këtu më shtesin. Që në ndonë se do t'jenë vështirësit e rrugës e televizionin qofte dhe të rrugës e pasarellave, të cjetë nuk janë partë të leta? Të shtjesh i famshëm, duhet të me ditë edhe të këshillat edhe të mira. E kuptoj. E kuptoj për ti hyrë kësaj. Mëse nina, janë shumë gjana, duhet me pranu komentet negative të njerëzve, edhe pozitive. Sa i pranon ti komentet negative? Për zotën... Dhe shfarë komentet negative të kanë bërë? Pak të më tek fotot e Instagramit, fotot e Facebookut? Nuk jam tip që jam me Instagram publik, kam majtë gjithmonë atë privatësin, si një të... Sa followers kemë Instagram? Së jam fërte sigur, 170 sa. Kanë fillu të ushtu pak i takot e fundit, se kam pas ma pak. Po, sa i përket shkollimin, flasi pak për shkollimin, ti po studion në Universitetin e Shkodrës, së ndegën? Drejtësi. Në juridik, që ne kjo zgjedhje? Kjo zgjedhje, koke... Se vendosë të studiosh për drejtësi? Që se vogël e kam pas shumë me pasion... Për të vendosë për drejtësi, pse i përballur me pa drejtësin? Jo, nuk jam përballur me pa drejtësi, kja bota është pa drejtësi, të nëndë, po... Dhe më thanë e kam pas gjithmonë andër që me një dit me ka një gjykatëse, kur shifësha në televizor, thosha u sa bukur, edhe pse jo mësë me ka në lunë, mësë me arritë lunë në atë pikë. Mirë, më bërë i përshybe një citimi joti, kjo botë është me pa drejtësi. Kuj ke hasur ti pa drejtësi? A ka pa në momente që i përbalë me pa drejtësi? Edhe që të shërëm vërtet të bërësh një gjykatëse zonja, një juriste aftë? Që jam mune, që jam hasune, une personalisht jo, por që kam një rastet nërishme, kam një. Të pa drejtësi, okej. E si me ndonë, mund të jesh edhe juriste dhe modele, apo ndahen rrugët pasi të përfundojnë shkolla? Pak shtira është. O për juriste, o për modele dhe të dhjetës dhe? Pak shtira është me po me thënë u që kja juristja. Juristja modele, që vjen me taka në gjukatë, që të tjela. Me mini fundë, që farë veshtë për ti qëmërin të? Ja, për ti qëmërin jam sportive, në kanë gjatë gjithë kohë. Sa të pëlqen të shikosh programet të ndryshme të lidhura me modën, për shembull, sa i ndjek? Dhe kush janë frymëzimet tua? Ke ndonjë modele që ke frymëzim, për shembull, qoftë nga vendi, qoftë modele? Ndërkohë shohim edhe disa foto dhe i komentojmë pak. Këto janë fotot e Klaudis në momente të ndryshme. Ku jemi këtu, Klaudia? Këto jam në Bruxelles, në Belgjikë. Çfarë doje në Bruxelles? Në Bruxelles kam motrën. Okej, binte shirtje, se më kanë thënë që ka shumë. Dhe më thonë Shkodër, shifësha shoqet e mija që dalëshin live, ishin me shkurta. Ndërkoshë në Bruxelles kishte shumë shi. Si ndjeshë jashtë, më mirë jashtë apo këtu? Kudo përveç se në Shqipnia, kudo është shumë më mirë. Vërtet? E mendojnë një të arme lërgë vëndit në nështë? Po, e mendojnë edhe shumë shpejt kam e nëllë, dhe me thonë. Pra mund të jetë një e arme afert konkrete ku ti du të shohë e zhvete njashtë? Po. Do të ndjekësh këtë pasion të ndin që ke për të marrë me kamerat, me televizionin, me aparatin fotografik, apo atje ndoshta mund të jetë një tjetër melodi pasaj? Qenunit jashtëtetit, normal se të thosh edhe i shkollën e kam primare, por mënet me ke njëri edhe ma janë nga zhumal, nuk ka ku nështë asa me bëjnë, me shkrip një foto, po pse jo mënet me... Kur s'yllë pak prej kohës tamë për më marrë me këtë kërës. A me ndonë se jashtë të ofrojnë më tej për shanse se saj në vëndin tonë, për të ndihur ndoshta pasionin tonë? Menoj që po, jo vetëm për pasionin, por edhe për shkollimin. Mund të jetë më tej për shanse. Ndërkohë nga Regjia, kalojmë në një pikë pamje tjetër, dhe jemi i përsëri në Belgjikë, apo? Në Belgjikë, po, në Belgjikë. Si është një ditë e zakonshme për ty në Belgjikë, për shumë? Ti shkon shpesh? Jo, hera parë është që kam kënë në Belgjikë. Kur ishe? Në qëfar për jullë? Të përdiqme, kam kënë për jullë në qërshorë dhe në fund gushtit. Në ke qëndruar gogja dhe më thonë. Si ishte dita në Belgjikë, koha në Belgjikë, në përgjësi për ty? Si organizoje ditën? Qëfar bëjen? Sa zgjoheshe? Si herë parë u që është handëmoj një zditë, sa ati ishte dita shumë e gjatë, dhe më thanë. Në tëjtë sa hati këtu erë të natë, atje dherin 10, 11, nuk fillo të më erë nata. Dhe pasaj, si ishte dita?
Pse një dit a këshu, qusha, u bësha gati, dalësha me nipin, se kam një nip vogël, e qusha në park, isha një kafe, shkusha në shpi, atyrë. Sa për familje të gjëndesh ti? Në sensin, ja, tu jemi... Këto jemi në rrugës për bajzë. Në rrugës për bajzë, për të takuar me sigurin familjarë të afërmin. Sa e lidhur jemi me familje, në sensin, sa e ndimon shtëpis, si një vajzë, ose sa ditë të gatuash, sa bën punë shtëpije, do më thënë. Tash, me thanën e që di shumë me gatu, kanë me thanë ashtu e lëmë dru vetën, ashtu e majtë thamë dojës. Pa, di me gjë të gatuash? Di me gatu, do më thanë për gatim, jam shumë e mirë, di mi bërë këta na. Që gatuj ma te, për... Cila të janë specialitetet e tua? Specialitetet, nuk bëna i specialitetet ma, po... Do më thanë për gjësi... Po, pite. A ti me ba fliti? Jo, unë zi për dojë, po ama konsumoj mjaft mirë flinë. Êshtë e një nga ushqimet e mija të preferuar, madje. Flinë si e gatuar? Flia, flinë, nuk gatuj flinë. Kam po të gatu flinë, por... Pra ndaj nuk gatuj ma, ti nuk gatuj. Ose për në thuti se si bëhet. Po, gjithësi, së në theme qëfarë gatuar në bërekun? Bërekun... Në më të atërgu këjtë për i fillin e djerin fund se me që më përgjësi më shumë me kosë me vejzë, po më pëlqen edhe me gjizë me spinat. Pas më përgjësi e sa i edhe? Nuk jam shumë në lanë. Të shikon shumë në formë, në faktë. Kër jam kanë... Këtë formën të nda, po të vjen natyrshë? Për zotën bëllë ha me thënë drejtë. Pra metabolizmin e ke të mirë, duhet thënë, sepse konsumon nuk privohesh nga ushqimi, po ama ke këtë linjë tërpore që ke vërtet shumë të mirë, duhet thënë. Ti bëllë palestër? Jo. Merësh e fitness? Nuk merëm, jam marë pra një 2 vjeqë, i kam bërë një 2 mujë palestër, por që nuk ashtë të shkosha regullisht e kështë. Mirë, vlasi pak për dashurin. Si është dashuria të këti? Qëfarë vëndi zë dashuria të këti? Dashnia të onë dhe një vend shumë të malë, sepse jam një tip shumë i dashtur, më ndojnë shumë edhe i du shumë. Që do të thotë? Që do të thotë që jam shumë tip miqësor i dashtur. Dashuria në qërë kuptimit? Në të gjitha kuptimet? Të mund të thashin përgjithsi. Ti ke një të dashur? Jo, nuk kam një të dashur, kam një nësë të dura, por ja kam bëdhurat vetës. Po ndjek pra më të e për fokusit të studimet, vëmëndjen e kërë aty. Nuk e ti nga regjia kemi fotot të tjera? Këto... Burë, po më editon, tu ndodhesh në Shkodër, apo? Po, në Shkodër. Sa shpesh i frekuenton kafenet e qytetit? I frekuentoj se tu kanë në raport me shkohen, këta orë të pushim nërmjet të orëve të mësimit, edhe dhe mos dëshmërisht një kafe, ose në bibliotekë, por ma shumë kafe me shëqnimë. Sa për dëndës me ndonë se janë? Kafet? Kafet, po. Fisht janë një kalim... Apo ja fisht një kalim për nga luar kohën? Një orë, dy me kalu kohën disi në rrëshë se... Si ke raportit me librat, me përgjësi, Claudia? Me librat... Romane, përveç sigurisht librave të studimit? Nuk lexoj fort shumë rrallë, lexoj libra. Në përgjithësi kohën e lirë si e kaloj? Kohën e lirë, domethënë të dalësh për të qytetit, po themi fundjavëve, të lëvizësh. Po. Biçikletën sa e përdor, duhet të di. Biçikletën nuk e di fare. Kor vit, po pa e di. A morrë me thënë shkodroni mos më dit biçikletë. Tani do të vi një biçikletë në studio dhe kam ecën biçikletë, po zot. Me këtë toka. Në isha ka se s'kemi biciklet në studio, s'na lejon në hapsira studios për të ecën në biciklet. Po, gjithsesi, më thoj pak, a je penduar që i ke hyrë studimit për drejtësi? Jo, në fakt nuk jam penuar, s'pak thjesht. Në jam të lanë maksimumin që me më shku gjithë shka me sukses. A tjerë kjo të thoj që zëtë një këshë ndërën të ndërë për televizion ose për televizion? Është më e fort kjo e drejtësis, përsa duket? Normal të thosh është primare. Nuk e di, nga regjia, kemi një pikpamje tjera, kjo është e fundi, kam përshtypja, nga regjia, okej. Që po bëndë të, ku je, ku ndodhesh në Shkodër? Tu isha të pa njënin që ishte atje poshtë. Që po thosht e? A i po thosht e po hilu moj. Dhe ti sigurisht që po i thoi do hilen një ditjetë, ndo është të sotë në Shkodër për do hedur. Ma që shkajte marje, ja i thosht. Okej, pasaj të e jo zdo hilen se të shohë emisioni, kështu gjërët të tila. Mirë, kalojnë në hapsirë 20 pyetje dhe shumë e një për të skanuar Claudia në 20 pyetje. Thunder, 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 feel the thunder.
Claudia, si të shim e horoskopit ti? Më bërë cilpi. E ndjek horoskopin herë pas herë? E jo, veç kur ndëllë në herë, si është e tha mom që ja zoni. Kur ka qenë herë fundit që ke ndjek horoskopin? Sot po vetëm po është virgjëreshën, nuk e ka pa bërë cilpi. Më mirë, gjoks apo të pasër për një femër? Të dyja. Të dyja nuk do ishte keq. Sa vjeç që ke qenë kur ke patur telefonin tënd të parë? Në vit të parë të gjimnazit. Kush të ka nervozuar për herë të fundit? Arjeta, shoqja jeme. Për çfarë të ka nervozuar? Asun se di, me ta thani desh asun nuk e maj men se për qëmë ko nervozu se nervët e mija janë tak vak. E o, kalojnë për 5 minuta. Në përgjësi kolerike, pra, dhe dinamike, dhe... E o, më kalojnë për 5 minuta. Ok. Cilën këngë, di të këndosh? Mas pëtoj se dhe me mba me kënu kam. Të gjithë këndojnë, A dhe me mba me kënu i tesh? Se jo, këndo di shka, një refren të vogën, ti një vajz pa komplekse, këshu që mund të këndosh pa problem, një këngë popullore. Unë shumë shumë se, unë e njësi ditën me këngëlle, e mëllë i ditën me këngë. Bur, që këngë të vjenë dërmë, ndalë pa së dherë për shumë, ose ndë një popullore, Lule Bora. Lule Bora. Tu i shetitu, malin kodër. Tu i prek lule gjithë me dorë. Vesh një kopë shtarë bukë një shodër. Mu më gjete lule borë. Perfekt. E kalove sfidën. Ndërko, pyetja rallës konsistol, a do të pozoje nudo për një revistë ku ndrejt një shumë e prej 10.000 eurosh? Edhe 50.000 euro me kanë, thamë jo. Jo, pse? Jo. Pse? Mendojnë se është ende... Një tabu për të... Nuk është tabu, asë nuk qëndrën të mentalitet, por mund të fitoj ata lek në një mënyrë krejt tjetër nërëse. Po dhe kjo do të ishte një punë? Dhe sigurisht modelet e marrin për sipër? E marrin për sipër, po jam hala një model, se mba hala modele, onë që se bam nuk e baj. Oke, po kjo regjistrojë, kështu që është taksative, do të duhe shëpur, nuk të ta vërsh? Nuk e baj, asë nuk keni me më pakur. Regjistrojë në mirë. Ku i kalove pushimet e kësa i dhere? Në Belgjika? Belgjik-Holland. Cilë është vëndi i ëndrave të tua? Vëndi i ëndrave të mija... Ku me ndonë se mund të realizojnë ëndrave të tua më letë? Në cilin shtetë të potës? Amerika. A e ke tentuar? Jo, por shumë shpetë. Do të tentosh, oke. Qëfar do të bëje po të ishe për një dit më ashkull? Një zekatërëror më ashkull? Një dit më ashkull, unë kam të në ditën si thamë si jam djallë më ashkull. Pse, qëfar vështirësisht ka një femër? Nuk ka shëkona i vështirësit, tjesht me përvu u latë njësin e qenonit më ashkull. E që do të bëje për një dit më ashkull? Do të gjuhet të gjitha femërat e botës? Aja, është që diskutohet, të botës? Po të shonë, të zinë gjuhet. Nuk e di për zotën, kështë edhe është me bo provë, atje me të regu se që bëna. Nuk është në shpi parë, është gjëja parë, ka për shpi. Po, në që se jam vetëm për një ditë mashku, për një ditë, për 24 orë, të kisha bëte të në. Ok, gjyra ju dhe preferuar, kjallë. E zeza. E zeza dhe mund të kuptohet, mund të dalohet. Ndërko, e sa ka zgjallur dëshuria ju dhe parë? Dëshuria jam e parë, sa vjetë që jam në 20 vjetë, që dëshuria parë është babi. Ale, është një dashuri dhe më pafundësi. Oke. Cilën ndeshje futbolit të kombëtarës kënë ndjekur për herë të fundit? A kënë ndjekur ndonjë ndeshje futbolit, di që vajzat nuk është e ashtë shumë të tajnë për së futbolit? Vlazni, normal. Po kombëtarën e Shqipërisë? Kombëtarën e Shqipërisë. Nuk kënë ndjekur asë një ndeshje, oke. E sa supersticiozi je? Sa beson të shqyri ka e gjërë të tjilë? Nuk jam mas pak, dhe me tha nuk e besoj të në gjanave. Numëri 13 për shumë. Numëri 13 është ditë linja jam e kështu që nuk kosin e ka në tërcë. Më mirë të dish apo të kesh? Më mirë të dish, se të ditë edhe mund të kesh. Ok, bukur, më përqen. Viti më i bukur për ty, cili ka qenë? Viti më i bukur për mu... Mund të jetë dhe kjo aktuali, e? Më nëtë me kanë edhe kërë, nështë edhe viti që vjenë, ko me kanë prapë më i bukur Mëse që ka ndodhër në këtë vit? Në këtë vit... është intervjiza në lëgjë, në këtë vit, se që ka në... Aso se dive që sa vit i bukur. Sa foto mbaje në telefonin tënë? Shumë foto, mundës është më ka dalë aja. Full më ka dalë. Që që duhet me hy me bërë në i seleksionim. Komplimentin më i veçantë që të kanë bërë? Një është që një, apo që e dhe që nuk i një? Edhe që nuk i një, pa tjetër. Dhe me thani të ka
ka kanë një një si tip romanit, po me hy me thane shumë i gjatë. E ke të shkruar një mesazh apo? Nuk e kam të shkruar, se ka dalë një diçka e re te Instagrami, që mesazhet që nuk i hap, sa të bëhen 4 javë hik Instagrami vetë dhe ka ai. Nuk ka kanë. Cila ishte përmbajtja pak a shumë? Përmbajtja, sa e bukur pa të dalë sot, ma hjek e vetullën, për të ishes edhe bicikletën, e ka kanë i diqa po a janë që i kam majtë me ndë me thajnë. Rëti rri po paci të Franca, dhe këtë majtë. Me shumë komplimente, besoj, gjatë... Kusht s'po merë sot komplimente? Me gjitha dhe një fajtë, bukur merë edhe më shumë, dy fishin. Ok, kur një zëmë për herë të fundin e mikën tonë në të ngusht, më duke se më fejtë... Para disa orsh, po ba me paci, që që zëtë. Kusht e kalonë me shpirinatin tja po mikja? Në fakt kena gjithë një anë tjetërën dhe më thonë. Sa zë vite keni në shëqëri? Jo, ne kena një vitë shëqëni. Edhe i shuaj mikët në ngushtë, a? Mikët në ngushtë, mike. Nuk forme për mikët në ngushtë. Mike në ngushtë e kam në Gjermani. Mirë, okej. Një defekt tek vetja jo dhe cila është? Cili është? Këtë di, tonë, thonë që janë perfekt, apo njëri perfekt nuk ka, nuk di ku me gjithë defektin. Cili nësë është defekti jo? Defekti jam, ashtë vetëm që jam shumë nevrike që bëmë njërë shumë shpetë. Qëfar plani ke për fundjavën? Për funjavën, me najtë me mamin shpi se më ka taku shumë pak kohë, se të kenë dirë mas dite në shkollë, nësa ne i shkojnë shpi haflej, e së të kënë kohë me najtë. Mirë, ne në vëgjë kemi përfunduar këtë apsirën 20, po unë doja të dija me njënë tënë në lidhe, duke qënë se jemi tek moda, fusha bukurisën për gjithësi, që me ndonë për ndërhyrjet estetike? Je pro apo kundër? Jam pro, jam pro, por nuk menaj që me ban një nërhymje. Mirë, okej. Tek onë dhe me fanë, ama unë jam pro. Nëse du të ishte e detyrueshme për ta bërë një ndërhyrje, që du të bëje, cilën du të bëje ndërhyrje në trupin të? Më shifira, kam nevoj me ban e nërhymje. Po nëse du të ishte e detyrueshme? Se ti, për zotën, me vuda ekstation. Se kam prej flokët. Claudia, a kemë nduar ndryshe vetën për shumë pa flokë farë? Një modele ndryshe? Më rëndësye. Ok, eksperimenti me ngjyrat e flokëve, sa eksperimenton? Kam eksperimentu, por nuk eksperimentoj ma. Ja, nuk kam eksperimentu kështu me ngjyra rozë, jeshile, thjeshtë, verdha. Prej në zeza i kam të këtë direkt në bionde, prej në bionde zeza, prap bionde, mësë në. Do da doje këtë eksperimenti me ngjyra të pazakon, të ndoshtë? Ashtë një diqka e bukur, dhe më thani. Nuk do të ishë prej vajzave kjo, jo, nuk jam kune. Claudio, më të falenderoj, ishte për të shumë simpatike në të bisit, dhe të shumë suksese në të ardhme. Shumë falenderoj. Ndërko, sigurisht t'i kujtoj miqve që logini vazhdojnë, dhe është momenti për të galuar pikërisht tek një prej këngëve absolutisht shumë simpatike, nga e Kurani, Ankimi dhe Fisnikët, vjen kënga shqiptare.